me një skenografi minimaliste. Kontrabasi u ngjit në skenën e teatrit Migjeni, mbrëmjen e së shtunës. Kjo monodram është vepër e dramaturgut gjerman Patrik Suskind, e cila erdhi në skenën e teatrit Migjeni me regji të Stepan Çapalikut. Monodrama e cila u interpretua nga aktori Pierin Vlashi, bëri që për rreth 90 minuta në sallën e teatrit të kishte një qetësi absolute dhe fokusi ishte i tërë në interpretimin e aktorit Vlashi. Kontrabasi është një vepër që të mbërthen me intensitetin e dashurisë dhe urrejtjes së vetë muzikantit për kontrabasin. Koha ka qenë e shkurtër edhe ta dashuroja, njëkohësisht edhe ta urreja këtë instrument, sepse më to dihet që kanë kontrabasistë, unë duhet t'jap, kuptohet që unë duhet t'jepja maksimumin, ose, si të themi, të përshkruaja me fjallë të që një muzikant ndër vite, ka kaluar vite me këtë instrument dhe njëkohësisht e dashuron dhe nuk e edhe urren njëkohësisht instrument. Por, mendoj që deri në farë mënyrë ja kemi arritur si ta urrejmë edhe si ta dashurojmë instrumentin. Pritshmëritë e aktorit ishin se publiku shkodran do e përqafonte mjaft mirë këtë monodram. Unë e kisha besim sepse publiku shkodran është mjaft i vëmendshëm, kështu që e prisja, sepse është edhe tolerant. Në fjallë, ndoshta në i vënd tjetër, ndoshta edhe mund të kishtë, ndoshta edhe në i mos vëmendje ndaj. Por, mendoj që është edhe pjesa edhe shumë e bukur e shkruetur nga ky shkrimtar. Kontrabasi është një ndër veprat më të mira të artit bashkohor gjerman, shkruar në vitet 80 nga autori romanit të ekranizuar Parfumi e Patrik Suskind.